Ikun Rama, e mban do të rion velia qeverinë dhe pësëm? E mban, unë themi ja. Unë themi ja. Se qa do ndodhe? Ska fuqi me mban do sëm. Po zëk ke, do kesh i tu flutra shbërëm. E tham kështë që për Rama duke pesë. Ka për Rama. Do është një rant, mal. Ti është një rant i kasit parë, nuk dje si gjë. Po nuk dje si gjë. Me kulturë po drejtoj këta? Ore do të thotë dhe dit, ka sa sa gjë, ka sa plan, ka sa zgjidhje se do. Ore do të thotë se kishim 2005. Unë them se ma kur. Ore do të thotë se kishim 2005. Ore do të thotë se kishim 2005. Ore do të thotë se kishim 2005. Ore do të thotë se kishim 2005.